Hoxha bën reagimin e pik ndaj Berishës i cili bëri të vdekur bodyguardin e Ramës, por nuk mbaron me kaq. Gazetari Artan Hoxha me anë të një reagimi në Facebook ka reaguar pas sqarimit të ish kryeministrit Berisha, si përgjigje ndaj deklaratës së ministrit të brendshëm Sander Leshaj për çështjen e bodyguardit të kryeministrit Rama, të cilin e denoncoi më herët si të vdekur. Sipas gazetarit Hoxha, erdhi dita kur Berisha ta pranoi që ja ka futur kot dhe ka shpërndarë një lajm të rrem për publikun. Statusi i Hoxhës. Dhe i ka thënë Marshallaj, mendimi evoluon, më në fund jam bëritëm ditës që të shohim një status ku ai e pranon që ja ka futur kot, por këtë e ka bërë nga meraku, se mos ka vdekur ndonjë gardist dhe lajmi po fshihej. Në fakt, asnjë portal apo media nuk ka folur këto ditë për vdekjen apo plagosjen e ndonjë gardisti. Vetë e the, vetë shpërndave haberi në për portale dhe media, që si shumë profesionale që janë, po e the dhe ti, asë që marin mundimin të verifikojnë, po e shpërndajnë me vrapë çfarë to marzije të jetë, bol të thuash ti. Dhe pasi e pej që të shkoj fisheku bosh, i këput një status tjetër ku thua se të kanë gënyuer. O ti mos vdek shkur, jare bi, se me zi të kemi.